جمعية القرآن، جمعية E para, e dyta, janë për tu, janë që sherioti islam, ose sherioti dini, ose umeti Muhammedis, sherioti Kur'ani dhe Suneti, s'kan kundërshtu diçka për jasojnë fjales. Nuk kemi tekste që diçka kanë kundërshtu për jasoj që vjen prej Beni Israelive. Për shambull, në këtë rast, nëse e lidhmi me Idrizin a.s. Idrizi a.s. i pori i cili ka shku me lapsë. Na kundërshtën diçka sheriotin tunë? Shëriotin e Muhammedit, e kundërshten? Se kundërshten. Idrizi, ka lindë, për shambullë, në Babiloni, ka lindë në Babiloni që ato rritë, njënë i përmendime. A në prishë dishka neve në akhtitën dhe besimin të, në prishë dishka kjo? Së në prishë. E ta është kjo shkolla dytë, pra, kur nëse shëriotit s'ka folë për to, asë nuk i ka gjonë dishka në shëriot, që i mohën, e asë dishka që i pohën. As nuk i mëhan e as nuk i pohan që si roste, ulemoja kanë thonë se lejuhet me punu, me isa, ose lejuhet mi përdur, lejuhet mi thonë, mi atregu njerëzve, kësingjorje që ka kënë ordur prej ehlul kitobit, nëse janë të kësoj kategorie që shëriotit ka hesht dhe shëriotit dam dishka nuk i ban. Fes islome dishka dam nuk i ban, s'ko problem për më bëjdha ka thonë për këshila sene, lejuhet mi përdur dhe argument. Për tonë hadithin që transmitan Imam Bukhariu që vjen për Ebu Hurajrës, dhe thot Ebu Hurajra se, thot kene ahlul kitabi i kraunet të vërate bil ibranije, se ahlul kitabi e ledzëshin në këtë zbërthimin e hadith të është jehudet. Jehudet në këtë ras e ledzëshin të vërate në ibranije në gjuhën e jehudve, e ledzëshin dhe e përktheshin arabisht dhe akalzëshin muslimanve. Ta është i pejgamberi salatëm kur i dëgjoj për tonë tha, Dhe kale Rasulullahi sallallahu alaihi sallam, la tu saddiku ahlel kitabi, wa la tu kedhibuhum. Kur dhe gjani lojme, pri ahlul kitabit, as mos i përgënjështërani, e as mos i besëni bëndshëm. As mos i besëni, as mos i përgënjështërani. Që i bjen, zbërthysit e aditit kanë thonë, nuk kemi të drejt me këmbëngull në to, ose i mohojna, ato që binë këndështim me shëriatin, i mohojmë. O është Israeliot, së është pe Muhammedit s.a.s. i mohojna për deri sa, o është në kundështim me shëriotin, e nëse nuk bjen kundështim me shëriotin, e pranojna si lajmë, a mos këmë ngulmin atë lajmë, dhe vazhdoj pejgamberi tha, edhe thoni ju, amen billahi, wa ma unzila ilejna, wa ma unzila ilejkum, edhe kur të gjeni kësi lajme, prej aty në ka po ju bin lajme prej beni Israelve, thoni që na besojna Allahun dhe besojna ato që ka po na zbret neve dhe ato që ka ju ka zbritur juve. Krejt që ju ka zbrit që mos me dalë, që mos rasesht, nështë një jehudi, kër e ka prun na i lajmë, e ka prun lajmë që për një me, a ka qenë lajmë i vërtet, e me bo me më husë, kemi të drejt, se na kina obligim i besu dhe ato që ju ka zbrit të vëratin, e kina obligim, edhe zeburin, edhe njilin, e kina obligim i besu, që mos po vjen na i lajmë i vërtet, e me më husë, kemi të drejt, kështu kuptuat hadithi, pasaj hadithi tjetër që vjen prej Besaidin el-Khudrijet, që është në sahihun e muslimit edhe darimi i Muhammedit dhe të tjerë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot hadithu an bani israil wala haraj falni jo për bani israil na ilan që ju vjen për bani israilve thone s'ka problem në atë lajm hadithu anni wala tukadhibu alayya edhe ndaj me falni ama kujdes mos përgënjeshtroni mos gënjeni kur falni ndrejtimin tëm ose kur thoni se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kujdes e mos gënjeni tha pejgamberin këtë hadith wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'ad dhumin an-nar e kush gënjen ndaj me qëllimisht le ta përgatit ulsen e tij në zjarmin e xhehenamit e pastaj Imam Maliku në tubimin e këtyre dy haditheve dhe imam të tjerë kanë thonë se kuptohet prej këtyre haditheve se na kemi të drejtë mi përmend kur janë të mira edhe pse vinë prej ehlul kitabit kemi të drejtë mi përmend përderisa janë të mira e kur janë të këqija nuk kemi të drejtë një prej atyre të mirave kanë thonë ulemoja muhaddithint ka thonë edhe nëse zinxhiri transmetuesit janë të saktë deri te sahabiu ama sahabiu s'ka që ka thonë pejgamberi po vetëm se e thot përderisa edhe kjo e sahabiut s'bjen kundërshtim me shariatin pse e ka thonë sahabiu edhe pse s'e ka ngritë tek pejgamberi punohet edhe me këto argument
për këto kanë sjellë edhe muhadithin ngjarjen ose hadithin që vjen që ka transmetu Ibn Ebi Shejben, musanefin e ti, me zingjir të gjejitujt, me zingjir të mirë, dhe këtu të regën rastin e Ebu Musa Leshariut. Ebu Musa Leshariu shok i pejgamberit, edhe pozit modhe ka pos, ne herë flosë me vishë për ta. Ebu Musa Leshariu, kur erë momenti me vdek, kur erë momenti me vdek Ebu Musa Leshariut, edhe i u tha një herë smive të vetë, o mëse harani rastin, e pronorit të ragifes, pronorit të një cupës të bukës, edhe i humpi vedia. Pas një kua ta djemë të dishin, shka u bon, kushaj pronori i bukës, si me thonë kështu, e pasaj kur ju këthyën i he vedia, tha o boba jun, thoveve që mos e harani lojmin, ose rastin e personit pronorit të bukës, kushkebe që e pronori bukës, tha, këta shpo të regon, sahabiju, nuk tha që ka thonë pejgamberi, mi po zingjiri dhe të kështë i vërtet, tha pronori bukës është që njoni prej beni Israileve. Njoni prej beni Israelve ka qenë që 70 vjetë e ka adhuru Allahu në zëvegjes është nolë, kur të vështë të adhuru. Vështë të i bojë i badet zëtit 70 vjetë. Vështë një herë më në navitit ka dolë në qytetë. Ka dolë në qytetë për me dolë të tajani. Vështë një herë të në këtë adit, vështë një herë ka dolë, dhe s'ka dolë më kërë. Mas 70 viteve i badet në këtë adit të Ebu Musa Leshariu, thëtë dulë një herë dhe u sprovu, e sprovoj zëti me një gru, dhe pasaj u vequ me atë gru 7 dit. E pasaj mas 7 viteve u këthjel këku, subhanallah, qyshe bona këtë të zezë, në kështu, mas 70 viteve i badet, qyshe bona këtë të zezë, e pasaj hecke, mi të bon shenjë Allahu që fort jam pendu, e bajke një hap dhe një sejgjde. Hap e sejgjde, bajke, hap e sejgjde, vazhdimisht, dur për shpismo, veç hap e sejgjde, bajke, që mi të regu zotit që jam pendu o zot prej asoj që ka bona, deri sa të mritin një këta adithët, deri sa mrinin një grup që ishë një 12 njerëz. Ose 12 djelmosha, ishin ato, e që njoj posur për çdo dit jabike ka një buk. Aty në 12 dhe ka një buk jabike për çdo dit. E tashti, në qatë dit, kështë e këqilu dhe kjo, kur japu një 12, meti njoni pa buk. Njoni meti pa buk, edhe ajta, hejta, mërë mu s'ma ke pu bukën, o pasanik, mu bukën s'ma ke pru, mërë thonë, s'ku mungut njëta bukë, ta i këmpu si gjithë, a ma s'u kështë që ato është talë shtash edhe kë, që është pëndu, mërë ta bukën, dhe e sa u nervozu kë njëri që abik e bukën pasanik, këta, më ke nervozu, ta, hista, se s'ka ma dhonas, një ka fshot heqë, kore po gjendin kështu këtë që ishte pëndu, i tha ati, mërë tha bukën time, tha se, unë nuk po du bu keq, edhe qatë not vdic. Ndërsa thot e për Musa Leshariu, thot kë, kur i peshej Allahu, ja peshej të mirat e ti 70 vjet i badet që ka bon, thot i aqiti 7 dit vequra me atë gruën, thot i ja peshun 7 dit 70 vitet. Ndërsa thot, kur u peshu u qitë nga ona 70 viteve, edhe aja buka që ja kishte dhonë ati të varfrit, ja mujti dhe shpetaj njëri ju. Këto, ja tha, kjo është Israeliot. Po s'ko problem për më vajzat që i thujnë, për këshil, nuk ko problem këtë rast me përdur. Ndërsa, Ebu Musa Leshariu, këto ja boni me shenjë, pak ja boni me shenjë fmive, edhe i tha që kujdes, o ju fmitemi, se mos ju habit edhe rosti jem, që në shok i pejgamberit kam qene, gjithu vjet kam bo mirë, jam përpish me bo mirë, mos ju habit se nështë e kom bo një të keqe, edhe zoti për qatë keqe më shtinë zjarë me në gjehenemet, po asë mos ju habitin edhe mos ju mbështet një kejnë të mirat e juve, e asë në të këshijat, se nështë ke bo të këshija, mos me nda që je mu kejti dështuar dhe ti mu vish për gjehenem shkove, ka mundësi nështë një e mirë, e një kafshot e buke që ja ke dhonë shpetën. Këtë dhe ishtë mja bu me shenje bu Musa Leshariu. Pa ato pse e pruna këtë nxarja, me të regu që edhe nëse shkën nxarja, deri të sahabiju, shuk i pejgamberit, nuk ka problem për më vajdha zëngjiri, për të rison është i vërtet. Kjo e dyta dhe treta është rasti, kur më hun, kur bjen dishka një israeliot, mi po aja që bjen kundështë me shëriatin për së nuk kena shumë, vetëm se këto në këshvirmi gjumovat e tjera, e lësë Allahun asë dhe vëgjen, që të nabën për e tyne, që ato që a thërën e dhe praktikojnë, e lësë Allahun në zëvëgjet në fort në mshirën, e lësë Allahun në zëvëgjet në muslimanë, këtë në bëllë që janë të ndihmanë, e lësë Allahun në zëvëgjet në gjenetit e tija të larta, të nabashka në kuru, kauli i hadhe, e stakëfër Allah, halivu lëkum, fe stakëfëruhu, innehu hu lëgafur. Tërmijetul Kur'an, tërmijetul